Përshëndetje gjithëve të nderuar teleshikues, siç e shikoni jemi në transmetim të drejtë për drejtë, ashtu siç lajmërova edhe herën e fundit, kontrast duke nisur nga sot do të jetë në dy orare të ndryshme, do të jetë ditën e hënë dhe ditën e mërkurë. Jo më të hënë dhe të premte, të hënë dhe të enjte, po të hënën dhe të mërkurën, edhe orari ndryshon nga ora 14 deri në orën 15. Pra, çdo të hënë dhe të mërkurë do të jemi së bashku edhe me kolegun Lorenz Vangjeli. Përshëndetje, mirëserdhe Lorenz. Ndërkohë, për ta diskutuar sot aktualitetin politik, kemi të ftuar antarin, deputetin e Partisë Demokratike, zotin Tritan Sheu. Përshëndetje, mirëserdhe, zotë Sheu. Tani, unë isa të thoja antari kryesisë, po tani është vështirë, tani t'ju etiketojmë si pjesë e kryesisë PD-së, sepse deputeti Partisë Demokratike, kështu që besoj ky është një titull që nuk do të hiqet për i kohë gjatë pjesës më të madhe të deputetëve të Partisë Demokratike. Ndërkohë, do ta diskutojmë ato çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike, cila do të regjistrohet deri tani ende asnjë nuk është regjistruar. Megjithatë, pak minuta, 7-8 minuta do të jemi edhe me kolegun Sokol Dema për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur dje në një nga lagjet e kryeqytetit ku si me sa duket si pasojë një tentative për likuidim bandash, kësa radhe, viktimat janë njerëz të pafajshëm. Është një grua 60 vjeçare dhe një fëmijë 10 vjeçar, fatmirësisht vetëm plagosje, por që tregon edhe njerë që krimi është i rrezikshëm dhe shkakton panik, pavarësisht se tentohet larje sapesh, por prek, si në rasin konkret, edhe njerëz të pafajshëm. Menjëherë me Sokol Demën do të lidhem për të mësuar se çfarë ka ndodhur sot, nëse ka diçka të re në raport me hetimin. Sokol, përshëndetje. Përshëndetje Denis. Ndodhesh para lokalit ku ka ndodhur ngjarje rënd dje, ndërsa për, në raport me hetimin e kësaj ngjarje çfarë mund të themi? Në fakt, që prej momenteve kur është lëshuar breshëria e plumbave në drejtim të lokalit, pra në zonën e Don Boskos, dhe deri në momentin që flasim, pothuajse ka qenë efektiv të policisë dhe ekspertë kriminalistikës, të cilët janë rikthyer sërish mëngjesin e sotëm dhe përgjatë gjithë ditës kanë punuar për të marrë prova të reja në lidhje me ngjarjen në fjalë. Dinamika e ngjarjes ka qenë e thjesht. Një ditë më parë, një automjet është afruar për bri pra lokalit, i cili, siç edhe mund ta shohim, është dallueshëm lehtësisht që vrimat e plumbave kanë depërtuar tepërtej për të shkaktuar një viktim dhe 5 persona të tjerë të plagosur si pasojë të shtënave, por edhe fëmia 10 vjeçari, i cili është dëmtuar për shkak të ciflave të xhamit, pra që është shkërmoqur gjatë momenteve që është qelluar në drejtim të këtij lokali. Ndërkohë, siç po theksoj, automjeti është afruar për bri lokalit, është ndaluar, 2 persona kanë dalë nga aty dhe për bri kanë qelluar me breshëri Kalashnikovi, duke lënë persona të plagosur dhe një grua 58 vjeçare të vdekur në vend. Nga aty të gjithë pjestarët e këti grupi kriminal, pra të cilët kanë qëlluar me Kalashnikov, janë larguar nga kryeqyteti dhe ditën e sotme është gjetur një automjet i djegur bashkë me armën e që dyshohet se janë përdorur pra gjatë momenteve të krimit në fjalë. Lokali është nën pronësi të Fation Muratit, një personazh i njohur i botës së krimit, i cili është arrestuar nga ana e policisë për disa vepra penale në muajin tetor të vitit të shkuar, por kishte arritur pra që të bindte gjykatat për të ndryshuar masën e sigurisë dhe nga arrest në burg ai ishte në masën e sigurisë arrest shtëpie, teksa patjetër që të paktën sipas informacioneve zyrtare të policisë rreth një javë më parë në takimet e përjashtme që kryen pra komisariati numër 3 në kryeqytet për të verifikuar nëse ishte apo jo në banesë, ka rezultuar të ishte në banesë. Pra, rreth një javë më parë, por pas ngjarjes së rëndë të ditës së djeshme, ai nuk është gjetur në banesë dhe dyshimet janë që është larguar fillimisht përmes pikës kufitare të Morinit në Prishtinë dhe me destinacion final Turqinë, por këto janë akoma detaje që hetuesit po i verifikojnë. Nga ana tjetër, duket se po shkohet drejt dërgimit të disa prej provave të cilat të paktën policia pretendon se ka arritur pra që t'i mbledh në rastin konkret
konkret, jo vetëm në lokalin ku ka ndodhur ngjarja, por sidomos edhe në makinën e djegur. Është vërtetuar se kemi të bëjmë me një automjet i cili është vjedhur në qytetin e Durrësit në vitin 2021, çfarë ka arritur policia të identifikojë edhe numrin e shasisë dhe patjetër gjitha provat që janë gjetur në vend ngjarje, në dy vend ngjarje duhet theksuar fakti, janë dërguar tashmë pranë policisë shkencore për t'u analizuar me shpresën se do të shkohet drejt një identifikimi të autorëve të ngjarjes. Ndërkohë, nga ana tjetër janë dy kamera sigurie të cilat janë vendosura pra në pjesën e lokalit, të cilat nuk di ta them me saktësi nëse kanë qenë funksionale dhe nëse kanë punuar pra gjatë momenteve kur ngjarja ka ndodhur, por njëkohësisht disa metra më tutje janë po ashtu disa kamera sigurie të cilat janë të shkullura për shkak të operacionit Fiat disa kohë më parë nga ana e policisë së Tiranës dhe normalisht nëse do të kishin qenë pra nën funksion mund të kishin kapur diçka për autorët e ngjarjes, por gjithsesi mbetet për të parë në vijim nëse do të ketë një zbardhje apo jo, pavarësisht se kjo ngjarje futet në ato ngjarje të cilat konsiderohen si të vështira. Dhe pjesa kryesore e hetimeve të paktën ka çuar hetuesit në dyshimet se mund të jetë pikërisht atentati për Fatjon Muratin dhe patjetër lidhet me ngjarjet e së kaluarës mbi dyshimet për hakmarrje dhe konflikteve midis grupeve kriminale të cilat kanë patur kryesisht aktivitetin e tyre në kryeqytet. Theksojmë që ky fundit është mik i Indrit Dokles, një prej kundështarëve kryesor të Ervis Martinajt. Shumë shkurt, Sokol, ka ndonjë indicie policia se pikërisht Fatjon Murataj mund të ishte dje në lokal ku ka ndodhur ngjarja? Në fakt, në dyshimet fillestare, mendohej që mund të ketë qenë në brendësi pra të lokalit, por si duket shumë shpejt policia ka arritur për që të vërtetoj që personi në fjalë është larguar në drejtim të Kosovës, të paktën deri një ditë më parë ka patur indicie policia që ka qenë brenda territorit të vendit. Largimi në drejtim të Kosovës mendohet që është bërë në mënyrë ilegale dhe pastaj mbi dyshimet se është larguar në drejtim të Turqisë. Brenda lokalit, mbrëmjen e djeshme ka qenë vëllajti, po ashtu djali e Xhaxhait i cili mbeti njëkohësisht i plagosur, pra Xhaxhai i plagosur dhe djali i ti, këta dy të fundit nuk kanë pësuar pra dëmtime nga breshëria e plumbave të cilat, ndoshta për të padur një pamë pak më të qartë, mund të shohim që kanë depërtuar jo vetëm në xhamat të cilet rezultuan fatal për 58 vjeçaren e cila jeton të disa 10 metra më tutje në një banesë me qira, por edhe për personat e tjerë të cilet u kapën pra rastësisht nga plumbat. Për ta përmbyllur, 58 vjeçarja Mimoza Paja kishte disa kohë që punonte në lokalin në fjalë, teksa jetonte me djalin e saj dhe me mbesën 10 vjeçare që e fundit për fat të mirë nuk u dëmtua nga breshëria e plumbave të lëshuara në drejtim të lokalit. Mirë, faleminderit Sokol, ke diçka për besoj një komente ke për këtë, besoj. Okej, të falenderoj Sokol për informacion, ndërkohë si shikoni edhe lajmin me flash, policia ka dhënë një jep një shpërblim për 20.000 euro për këtë që do të jap informacion në lidhje me këtë ngjarje shumë të rëndë, theksohen edhe njerëz sepse kemi të paktën një viktim, një grua rreth 60 vjeç që humbi jetën, grua tërësisht e pafajshme, e papërfshirë në asnjë problem që mund të kishte pronari i lokalit me të tjerët apo dhe mbesa e saj vetëm 10 vjeçare. Lorenz, çfarë mund të themi për këtë ngjarje që besoj duhet të jeni këmban alarmi për policinë e shtetit radhë parë? Është një ngjarje revoltuese. Ka ndodhur në një nga lagjet më të popullura të Tiranës dhe vetëm Zoti bëri që bilanci të mos ishte edhe më tragjik se sa ishte. Atentator amator, bandit edhe të pazot, humbasin shenjesën e tyre dhe këpusin në mes jetën e një njeriu tërësisht pafajshëm, rrezikojnë jetën e një vogulushe edhe më të pafajshme se kaq, si dhe rrezikojnë edhe të tjerët që janë atje. Deri këtu, kjo është një kronik, që edhe kaq do të ishte tronditëse. Po shikoni spiralen e krimeve të viteve të fundit. Të gjitha vrasjet kanë jepen nga policia me një arsyetim, me një shpjegim, me një pistë të vetme. Larje e sapash për probleme të trafikut të drogës. Ky është thelbi, këtu fillon, ky është shkaku, kjo që shikojmë është pasoja, dhe kjo është revoltuese. Është trafiku i drogës. Grupet kriminale,
kanë arritur në momentin që hesapet e tyre i zidhin me Kalashnikov. Nuk janë çështjet të cilat zidhen nga policia, nuk janë çështjet të cilat gjendet atentatori, gjendet shenjestra, ndëshkohen ata për gjëra të tilla. Jo, këto janë pasojat. Shkaku duhet kërkuar gjetk. Policia është halka e fundit, të cilën me mendi lehtësi ne i vëmë gishtin, por jo, nuk është kjo. Është trafiku i drogës. Janë ata personazhe të cilët do të duhet të identifikohen që papritur blen një apartament 200 metra katror me parakesh, që dalin të nesërme në rrugën e Tiranës me një makinë që bën gjithashtu disa 10 mijë euro, me pronar lokalesh, një gjysh apo dhe një njeri i zakonshëm i cili merr 5 apo 6.000 lek asistent sociale dhe papritur gdhijet si një pronar lokali, dhe askush nuk e shikon një gjithë të tilë. Kjo është farra e ligë e cila sjell të shtënat e Kalashnikovit. Gjithkush mund të ishte shenjestër. Pa dyshim. Në një gjithë të tilë. Në një lokal. Gjithkush mund të pëson dhe gjithkush mund të kishte të afërmin e vetë, mund të kishte mikun e vetë atje. Se askush nuk e di kush është pronari lokali. Dhe gjithkush dhe gjithkush do të vazhdoj të jetë sërish nesër një shënjesër e lëvizshme nëse nuk i vjet gishti plagës fiksa të ku është. Ke shkaku ka ndryshuar struktura e krimit shqiptar. Arsyet që venat në lëvizje ka ndryshuar. Ka këtu diçka tjetër që krimi shqiptar është edhe budalla. Banditi shqiptar është më budallaj në Evropë ndoshta. Sepse e ka të shkruar këtu, unë jam bandit, e ka të shënuar ke targa e makinës, e ka të shënuar ke mënyra jetesës së ti, e në gjithçka tjetër. Okay. Problemi është që nuk e shikojmë një gjithë të tilë. Nuk e shikon kush? Ndaj, nuk e shikon shteti? Shteti madje dhe gjithë shoqëria, e cila këtë individ e konsideron të zotin, e konsideron të aft, dhe thashë edhe njerë, policia është halka e fundit që duhet të luftoj këtë fenomen që është revoltues. Profesor? Që o drejnë, sot në mëngjes, parasysh, nuk isha pritur për të lloj bisede. Jo, jo, nuk ishte pjesë e misionit thjesht. Jo, jo, nuk ka, është me shumë kënaqësi bile. Sot në mëngjes më dërguan nga Parizi, pa? Një studentë fundit që ka bërë grupi Galis, që është një grup i famshëm francez të studimet, Carte de risque du monde, harta e rrezikeve të botës. Pa? Dhe mërmërallë, diku janë rrezikët klimaterike, diku është krire akujve, diku është thatësira, diku është që atë mund të janë luftrat civile, diku janë përplasjet etnike, tjera me radhë. Dhe që ka vënë për Shqipërinë, njako e kam, mund të shikosh. Po. Shiko, Shqipëria më del, në bazë të kësaj studimi, që kam bërë këta, vëndi me riskën më të madhe ka kriminaliteti, jaku është, kriminaliteti në jug dhe në veri. Koburi është kriminalitet. Shqipëria më del me riskën e lartë të drogës, jaku është kënë, mrapa hekore që duket është simboli e trafiqe të drogës. Shqipëria më del me riskun më të lartë të braktisjes, ja ku është. Largimit. Largimet. Pra, Shqipëria del, qiko është hartë në Europë, më nuk më shof, nuk shof në i vënd tjetër që ti ketë të gjitha këto. Ka për shumë Malizi rrezikje etnike, kanë për Kosovën edhe për Serbinë rrezikje çështje të hapura territoriale, kanë diku për Turqinë konflikte politike, por një hartë të tillë që të ketë të bashkuar edhe në veri dhe në jug të Shqipërisë. Emigracionin. Kriminalitetin. Kriminalitetin dhe... Pare, ka dy fish e kanë bënë. Me dy tabela. Koburja është kriminaliteti. Droga, ja ku është kjo një mbash hekurave, është një drogës dhe njerëzit largohen, ja ku është një familje që largohet dhe buri, fëmijët kush largohen. Pra, pse ndodhë kjo? Unë jam atë që tha dhe gazet kolegu. Vanjel, ti ke të drejtë. Do të thënë këtu ne kemi një situatë jashtëzakonshme. Ky është problemi i shtetit dhe shoqërisë sot. Ja mbetemi te ky tesel, ja se ne gjithë i shohim, i shohim makina luksoze, vilat dhe nuk ja ta them kush problemi, për mendimin tim. Problemi është korrupsioni i lartë, institucionet e korruptuara, shteti i korruptuar, që nuk reagojnë. Se marrin para policia, po. Merr para institucionet nga trafiqet e drogës, marrin para në Memalie, në Tepelen, mërshin dhe para pagohet, për prapë vazhdojnë nga 10-15 euro për rëjmë kanabis në mbjellu shatarve, kudo është korupcioni, në Shqipëria është e prekur nga korupcioni
i nivele më të lartë. Dhe problemi është nuk është korrupsion individual. Nuk është një korrupsion që korruptuar janë korrupt, kemi insionet të korruptuara. Insionet janë të paralizuara se nuk se janë të korruptuara. Dhe kjo është shasje, si disa element. Kjo është shkaku i varfërisë Shqipëri. Një vend i korruptuar nuk ka zhvillim ekonomik. Mund pasurohen grupe të ndryshme nga trafiqet, nga droga, nga kontrabanda, por populli vjen më shumë në varfëri. Një vend i korruptuar në të mënyrë, me një popull të varfëruar, pjell kriminalitetin. Bëhet stre e kriminalitetit, siç është bërë Shqipëria. Shqipëria është streja e kriminalitetit, po bëhet stre e kriminalitetit në Europë. Shqipëria e ka këta shumë asnjë vend botës nuk të Europës nuk pash me këto shenjë. Gjithë bota nuk e kontrollova të drejtën. Po Europën kontrollova me shpesibile, merdi sot mjes merdi ai materiali nga Parizi. Pra, Shqipëria është kthyer në këtë mënyrë në simbolin e shtetit të korruptuar, sistemi drejtësisë i korruptuar. Institucionet e tjera të korruptuara. Policia e korruptuar, të gjitha të korruptuar, dhe i nivellet më të lartë të vendit. A herë, ky është një fenomen që kemi patur zotë, jo, zotë. Jo, e kemi jam 30 sa vite. Një sekond, një sekond, një sekond. Pak më shumë, pak më pak. Jo, jo, nuk, një sekond. Jam dakord shumë me ty që kemi patur. Ka pas korrupsion gjithmonë. Unë të them të gjë. Dhe korrupsioni është një element që nuk mund të thuar asnjëherë që është duka 100%. Unë jam për këtë gjë, e kuptoj të gjë. Po ka korrupsion minimal, ka korrupsion galopant si ka Shqipëria sot. Te ne korrupsioni, vend që tishe në, vinde në dominim, se shteti duhet konsolidohej, misionet e konsolidoheshin, gjërat të kodifikoheshin, shteti korrupsioni ka ardhur duke u shtuar. Dhe, sot është një fenomen tjetër, ky korrupsion, i si lidhet me këto që tashun me drogën, me trafiqet, me profesionin, me gjitha, ka bërë, jo vetëm të misionet korruptuara, po të kalim një fazë kohë më të lartë, shumë të rrezikshme, misionet të kriminalizuara. Krimi është futur brenda misioneve. Krimi komandon misionet. Okej, okay, mirë. A është një shtet i tillë? Si mundet të ndalej krimi? Ato që pam atje, pa? Janë shfaqje të shtetit të kriminalizuar. Shteti si nuk reagon dot përpara krimit, ku krimi ka marrë zhvillime galopante, së bashku me korrupsioni ka marrë zhvillime galopante. Okej, okay, Lorenz. Kjo është e vërteta. Që ta mbyllim këtë diskutim nëse ke diçka apo të kthehemi tek PD-ja. Jo, unë do thosha edhe diçka tjetër. Të gjitha këto probleme. Po. Fshihen, zhduken dhe marrin pak vëmendje për një arsye tjetër. Sepse politika ka imponuar tashmë agendën e saj. Që është? Agenda e saj është përditshmëria, fati i jo më shumë se 4-5 personazheve, të cilët nuk kanë qenë ndonjëherë më shumë se kaq në 30 vjet rresht. Po. Dhe vazhdon të jetë, dhe vazhdojnë po dhe vazhdojnë dhe vazhdojnë të jenë po ata. Po. Dhe kjo lloj agjende, ky fat i tyre personal është shitur si hall për gjithë shoqërinë shqiptare. Ky është problemi i madh. Jo, un kam një objekt. Dhe sot jemi në momentin e zhndrimit, domethënë krijohet një pikë i caktuar. Shikoni banditët e vegjël të viteve 2000, sot të konsoliduar financiarisht, janë shndruar në biznesmen. Shikoni edhe një herë kronikat e medjave, apo dhe mënyrën se si i paraqitet vetë policia. Të gjitha ata që ekzekutohen kanë titullin e biznesmen. Një biznesmen këtu, një biznesmen atje, jo, janë bandit. Edhe e them këtë fjalë edhe pa një vendim të formës së prerë. Njerëz të cilët nuk justifikojnë dot parat e tyre, të cilët kanë pas një të shkuar kriminale dhe që papritur shndrohen në biznesmen, por veshja nuk e bën hoxhën dhe imamin, nuk e bën rasoja priftin. Klerikun, po. Dhe ky është problemi i madh. Shikoni, t'ju jap një detaj. Janë disa qindra, në mos disa mijëra shqiptar të cilët ndodhen në Amerikën Latine. A ka një skedim të tyre? Po. A ka një skedim të lidhjeve të tyre? Të lidhjeve të tyre. Ai bën policia këtë pyetje me Shqipërinë. Është një vërtetë e cila dihet botërisht tashmë në Tiranë. Për çfarë ndodhen atje? Çfarë bëjnë atje? Se nuk është Ekuadori, nuk është një vend zhvilluar. Dhe nëse është e pamundur të gjesh sasinë e drogës e cila hyn në port, në aeroport, ku diun gjet, në mënyrat e saj kapilare në kufin tan ende poroz, ti mund të shikosh se si ajo shndrohet në paranë në Tiranë. Okay, se si Lorenz, ajo investohet në mënyra të ndryshme. Që ta mbyllim këtë temë se... Dhe kjo është halka në të cilën do prekur gjëja. E cila fillon
me një detaj, të ndalojmë së menduari që agenda imponuar e politikës është agenda e shoqërisë shqiptare. Një koment, profesor, për agendën e imponuar të 5 njerëzve. Po deshe i përmendën me emra 5. Kush është shteti sotëm, partia me fuqi, që duket me madhë, që ka pushtetin sot, është partia socialiste për Arilindja. Është me korruptuara që mund të ekstoj, me inkriminuara që mund të ekstojnë. Me gjithë janë të rinjë, nuk janë të vjetër shumë i zëndër mundës të tyre. Përveç një dy veta që kanë originën nga një politikë tradicional tjetër janë të rinjë. Sepse janë zgjedhur për këtë punë. Janë zgjedhur dhe kanë ardhur për këtë çështje. Pra nuk është thjesht një politikan karriere i vjetër, ka tjera parime. Ka tjera vizione, ka tjera ideale. Dhe nuk pranon të njolloset. Se nuk kemi ndonjë veten kalimtar. Tu është rreziku këtyre që thon francezët nuk vorrish. Pra, këtu kemi të bëjmë. Dhe kemi të bëjmë pikërisht me marrjen e njerëzve të papërgjeshëm për të shërbyer aty që lart gjithmonë e për sipas piramidës. Dhe krijojmë e kemi krijuar një shtet të inkriminuar të gjitha sistemeve, inkluziv drejtësia, inkluziv rendi, inkluziv administrata, inkluziv tjerat. Pra, është një gjë shumë shiko, është ajo që ti që duan të pasurohen shpejt, por kjo ka shumë e rrezikshme. Kjo krijon pasaj një spirale të rrezikshme të rinj veçanërisht. Të cilët shikojnë që tjetri pasurohet brenda pak kohësh. I konsiderojmë gjithë si histori suksesi. Edhe këta kthehen ajherë në simbole, kriminale kthehen simbole, dhe edhe modele për tu ndjekur. Po. Dhe kjo është shumë e rrezikshme. Pra, sepse kjo ka bërë të deformohet vizion, ajo gjykimi i njerëzve ndaj krimit, ndaj banditëve, ndaj kriminalëve, ndaj atyre që janë korruptuarve. Ka filluar të fitojë të drejtën e qytetarisë korrupsioni dhe krimi. Okej, profesor. Dhe kjo është gjë më e keqe. Me lehen tuaj, kalojmë tek PD-ja, të lutem Lorenzo, se jo edhe një fjalë të vetme, shiko. Në mitologji thuhet se njëra nga detyrat që ju dha Herkulit ishte të pastronte haurin e mbretit Avgjia, një haur gjigant me shumë kuaj dhe duke se ishte një mision i pamundur. Herkulin ndërtoi një kanal, zhvendosi rrjedhën e lumit dhe futi lumin brenda. Dhe arriti ta bëjë një gjë të tillë. Besoj se në këtë situatë, thash edhe një herë, duke shkëputur shoqërinë shqiptare nga një agjendë e cila nuk është e saj. Mund të bëhet kjo si përmarrje herkuliane. Ndryshe nesër... Lumi duhet i marrë këta të pestë. Kam frikë vetëm se në Tiranë mungojnë lument, edhe lanën që kemi, nuk është e tillë. Ka një problem. Lumë duhet të ishin normalisht votimet, po ne nuk kemi as zgjedhje. Sepse ne nuk zgjedhim. Ne thjesht notarizojmë vullnetin e kryetarëve të partisë. Unë mendoj që gjërat rivendosen lehtë, mjafton të jetë vullneti lehtë. Do të rivendosen, mjafton të jetë vullneti politik. Qo, shteti si delinë do të njëri për para. Një shteti pa inkriminuar, një shteti që vendos të bëjti, nuk ka forës të dalë për para, nuk ka bandit dalë për para shteti, mos gënjem këtë. Nuk ka kriminel dalë për para, nuk ka trafikant dalë për para shteti. A që më tepër në një vënd të vogër si Shqipëria, në vëzhdovën të vëzhdovën të shteti, po mori, po hyri me sëset, mos në kemi shumë sinqertë, shpejt apo bon me një qmim, pa një qmim, por ama shteti si delinë, do të ketë vëndet politik shteti. Fatkesisht, kjo shtet ka vëndetin politik të kundërtën. Për të pasuruar, për dominuar me krimi dhe korupcion. Shikoti, kur kryeministri shqiptar kërkon të korruptojë dhe drejtuesin e FBI-t për ta përdorur politikisht Shqipëri kundër opozitës, imagjinosh më ndodhi pasaj me korupcionin këtu. Po, pra, po, problemi është, cila është alternativa, cili është momenti tjetër që mund të vi. Atë e bisojmë... Edhe si kur tjetë kështu, si që thoni ju, pra kryeministri është në këtë pikë, oferta që jepet shoqërisë shqiptare, është dikush tjetër që po nga Shtetet e Bashkuara na thonë që është mbartës i korrupsionit, minues i shtetit të drejtë. Se... Ndaj, përjetësia, përjetësia që këta personazhe tentojnë të japin vetes, absolutisht, është fatkeqësia jonë e përbashkët. Jam dakord me ty. Në këtë dynja, vetëm e përkohshmja është e përjetëshme. Absolutisht. Por e përkohshmja duke menduar që nga mbrapa duhet lësh një shënja, dishënja, apo gjumë të pozitive për shëqërin, që mos kujtohë si kriminel, mos kujtohë si korruptuar, mos kujtohë si bandit, po të kesh një aktivitet normal dhe një kontribut normal në zhvillimin.
Po ky është problemi ishte, që... Ishte brengë e madhe ajo që ndodhi. Thash, unë e njoha të lagje është nga më të populluarat në Tiranë, dhe Zoti na ka ruajtur nga një bilanc edhe më i tepër. Shikojmë her pas here në rrugë një bilanc lufte që na e bën marrëzia jon, po nuk është se ka popull të mençur apo popull budalla. Ka ligje të mira, ligje të këqija dhe zbatim të mirë apo të keq të tyre. Mund t'i jap edhe një detaj. Një Audi A8, një makinë me cilindrat të madhe, që drejtohej nga një 20 vjeçar që kishte vetëm një vit që kishte marr patentën, që kishte bërë brenda një muaj 5 shkelje, ndjes pas sepse të vdekurit kanë gjithmonë të drejtë, por po themi për kohën që ai ishte gjallë. Askund në asnjë vend tjetër, një njeri në momentin që merr patentën nuk mund të ngas dot një makinë të tillë. Do të marr një makinë të vogël me një cilindra të vogël, që dhe nëse marroset, të mos mundet të shndrohet në një armë për të vrarë veten e për të vrarë të tjerët. Po. 5 shkelje të një pasnjëshme gjetë në Bashkimin Evropian, të hiqet patenta, pavarësisht llojit të shkelljeve. Në Gjermani kalon tek testi i idiotit. Jo, po, kemi një projekt ministeri, zotë i shëllë, është duke u tentuar të ndryshoj kodi rrugor, që i parashikon edhe ndryshimet të tilla, dhe e dini pse nuk votohet, sepse nuk arrihet numri 84, sepse palët në kuvend janë armiqësore me njëra tjetrën, dhe njëra palë, nëse bashkon votat, edhe për një punë të mbarë, edhe për një vepër të mirë, që kurse në jetë, që kurse në jetë, refuzon të bëj. Kjo është për njërën anë tjetër, nuk e kam mendin këtu, por i kanë sytë, se qëfar do thotë, celibashi apo kasi nëse. A i projekt ligjë, sa për njoftim, është bërë në mënyrë krejtësisht, do thoja, underground, nga 2-3 persona. Njësa nuk i ka defektet jashtëzakonshme i projekt ligjë, pikërisht është bërë në mënyrë amatoreske, nuk është bërë nga profesionistët, është janë futur duar në parlament nga disa deputet që quajnë veten gjoja specialist për gjithçka, dhe ka dalë një çorbë atje, që se me vesh kërkush atë projekt ligjë është. A i projekt ligjë duhet këthyër, duhet ashojnë specialistët, për mua duhet konsultuar me strukturat e Interpolit, me Interpolit, me forcet europiane që merren me këto gjëra, me përgatitjen e licencioneve të përkatëse, të rrugore, dhe pastaj të vinë në parlament, për mua. Sepse ai siç është bërë, siç u bën në komision e ligjeve, ku zotë përmend emra, atëshi kongresi që thotë bëjmë ndryshim këtë, ndryshe ti të ndryshojmë këta, jo, pas a ishte një turpi botës. Jo, po, në qofë se këtë ligjë do ishte fuqi, zote Sheo, unë nuk e di. 20 vjeçari nuk do kishtë të drejta në njështë. Nuk e di, atë, unë e di që shbërë në komision të ligje, kur kam futur duar njerës që së marrin veshfare, në mënyrë amatoreske, për se, o për protagonizm, apo për gjera tjera në këtë sa them dot. Edhe si kur tjetë kështu, si që thoni ju, jo, edhe si kur tjetë kështu, kjo nuk ka rëndësi. Kjo rrëfen edhe një herë që ky ligj do të ishte agenda e shoqërisë, sepse do të ishte nevojë e shoqërisë. Edhe nëse do të ishte kështu si ju, kjo tregon që nuk është agenda e politikës. Po, jo, më jo, do të merrej me gjithçka, por jo. Jo, kjo ishte agenda e majorancës e politikës. Shkojmë e politikës në përgjithësi. Jo, më jo, nuk është kjo, solli majoranca këtë, solli politika. Okej, shkoj publicitet dhe rikthehemi për të folur për Partinë Demokratike, ka edhe një reagim edhe të sekretarit përgjithshëm të kësaj partie, pas pak. Rikthehemi drejt për së drejtë në pjesën e dytë të kontrast. Atëherë, zotë Sheo, meqense ngjarja dhe besoj ne her pas here rindyshojmë pak agjendën për shkak të rëndësishme që merr çdo ngjarje që na ndodh, fatkeqësisht ndodhi një ngjarje e rëndë, por kthehemi tek ajo që është le ta quajmë tragjedia e Partisë Demokratike. Sot i ka dhënë përgjigje dy elementeve. Së pari u ka thënë ju që Berisha nuk mund të legjitimohet si kryetari i PD-s. Palës Edri ka thënë që ne nuk mund vendosim për regjistrimin e PD-s pa marrë një vendimarrje Ilirian Celibashi. Dhe ndërkohë menjëherë ka reaguar pikërisht vetë sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi. Me le. Po, do të ja fjalën vetëm të lexoj pak reagimin e zotit Bardhi, i cili paktën kështu edhe zyrtarisht, nëse ne do të mbetemi tek ajo që quhet Partia Demokratike Zyrtare, dhe zoti Bardhi në Twitter ka këtë reagim. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ka detyrim ligjor të shprehet menjëherë për kërkesën e PD-s për regjistrim. Zvarritja që ai po bën, pra Celibashi, është e palishme, është e papranueshme, ai kishte detyrimin të merrte vendimin të shtunën në orën 10.
thekson Gazmend Bardhi. Po. Un mendoja kur the se dai përgjithshëm tash si fjala për flamunokën, them të drejtën. Tani kanë qenë dy sekretar përgjithshëm që ne i kemi prezantuar të dy, por pas vendimit të apelit zoti Sheu. Shiko, ka një sekretar përgjithshëm Gazmend Bardhi. Edhe ai vendim nuk është zbardhur akoma, se kemi parë shkruar. Ma japin shkruar ta shohim mirë. Çfarë do ketë bërë? Çfarë bukurish ka atje brenda? Se kemi parë. Pra, ai nuk ekziston akoma, sipas ligjit, ai akoma nuk është. Duhet të ishte zbardhur sipas ligjit. Edhe këtu është problemi i madh i Komisionit Qendror Zgjedhjeve, që po vepron me vendime mediatike. Me njoftime mediatike. Ja, dispozitivi ka dalë. Nuk është zbardhur. Por vendimi hyn në fuqi kur zbardhet. Kur çohet i zbardhur. Pra, këtu është çështja. Pra, kemi të bëjmë të gjithë me një lojë, me një komplot, do thoja. Është një komplot, duhet jemi shumë të qartë, një skenim, veprim për të nxjerrë jashtë zgjedhjeve opozitën shqiptare. Për bërë që opozita mos futet në zgjedhje. Por gabojën kushdo që e bën këtë gjë. Edhe jo, ju do futeni, ata kanë problem, ju jeni në rregull. Ju do futeni në koalicion. Ne do të hynim, ne do të hyshim. Nuk është se ju bllokon njerëj. Jo, ne do të hynim me siglën e PD-s, me emrin ton. Me gjë e mbyllur, sepse është mbyllur çështja. Dhe çdo gjë është e qartë në të gjitha aktivitetet që ne kemi bërë, ku janë dokumentuar çdo gjë me emra, me mbiemra, me kartë identiteti, me numër telefonash pjesëmarrësve. Dhe çdo gjë është ndjekur konform statutit. Pra atu kemi të bëjmë një komplot për të lënë Partinë Demokratike jashtë zgjedhjeve dhe të dëmtuar opozitën shqiptare. Por gabojën rënd, ja po ja them të gjë. Sado të veproj sultani, sado të japi urdhër të lëvizë patrisjet e tij me poshtë. Ka Paterica, apo ja, ti di kur janë Paterica. Kush është Paterica në këtë rast? Po kur e Paterica është një, siç është një atje në grup parlamentar, një Ali si ka emrin. Ja, tani mos ai është kur e Paterica, se tash ai shërben. Tash mos gënjejm kot, se tash zoti përmendë, zoti përmendë. Megjithatë, të lutem, zoti Sheu, ne kemi dy vendimarrje, një të Celibashit dhe një të Kastit që thonë të njëjtën gjë. Pra këtu nuk ka dilema. Do ta zgjidhen, do ta zgjidhen. Thonë që Berisha nuk mund të jetë kryetar i PD-s. Është tëra një teatr që po ndiqet. Këtu për të penalizuar Partinë Demokratike, se ka një partë demokratike që ka kryetar Berishën, s'ka tjetër. Dhe gjitha kjo është një lojë që po bëhet në këto momente. Pasaj bëjnë këto teatralitetet, jo japin, do të japin më vonë atyre për drejtën për të futur, mos e mërzit, do të japin. Mos kia asnjë iluzion për të gjë, do të japin. Do japin kolegji, po si janë tjerët. Mos e unë e di këtë punë, është gjitha një skenar, një paraprgatitur dhe një diçka e koordinuar midis sultanit dhe atyre patrisjet e tij atje. Pra, kjo është e sigurt. Që do thotë, nëse ju jeni të bindur që PD-n do ta fusë në zgjedhje. Po, PD-jo. Ali Beaj, ju jeni i keni marrë masat për shkuar në koalicion apo? Sepse PD-ja flasim pak për padyshim, sepse jemi PD-ja. Dhe PD-ja do futet në zgjedhje. Po, kjo është përfunduar. Ka një emër koalicioni zoti? Në bazë të vendimit, mund ta zbuloni sot? Në bazë të vendimit të Këshillit Kombëtar në koalicion. Me detajet e koalicionit do t'i japi padyshim Berisha, kryesisht për Partinë Demokratike. Shumë shpejt, kur të jenë përfunduar dhe të jenë bërë, por koalicioni është i fiksuar, ja po të them të gjohën. Koalicioni pa dyshim në skeletin e ti të madhë është i fiksuar, është i mbaruar. Detajet do të ju ipen dhe element teknik do të ju ipen. është një koalicion shumë solid, jashtë zëruni serios, imponus, impresionus, do thua e më shumë. Dhe që është koalicioni fitores dhe do zgjedhë në këto zgjedhje administrative. Pra, sa do të lojnë atë bëjnë, sa do të rrëjtë Berama me patëricën e ti, a patëricët e ti, është e dështuar këtë gjë. Për të demokratike dhe hytë në zgjedhje me koalicion. Në koalicion e pregatitur mirë, në serioze, e qartë, dhe e vendosur për të marrë rezultatin njëzat shumë të mirë nga të zgjedhje. Ndryshon nga koalicioni 6 marsit, do jetë diçka tjetër, apo është i njëjtë paka shumë? Unë të them që do dalim, unë nuk të mund të them këtë gjë, sepse nuk takon mua, do dali kryetari i partisë dhe thotë, por koalicioni ka marrë formë tashmë. Ja po e them të gjë. Koalicioni ka marrë formë të plotë në skeletin e tij. Okej, tashi mund të plotësohen, ka gjëra tjera plotësohen, padyshim, por është çështje shumë e shpejtë që do të shpallet koalicioni ajo si sigla. Nuk ka 15 pas nesër është afati për të regjistruar. Po padyshim, do shpallen të gjitha, do shpallen shumë shpejt, por koalicioni tashmë është i përfunduar në linjat kryesore. Padyshim ngelin elemente të tjerë për të plotësuar dhe për të zgjidhur. Lorenz, me dhe njerë të kjo koalicion, pastaj të pjesa tjetër? Bie dakord me zotin Sheu, kur thot që ka një komplot kundër Partisë Demokratike. Mendoj ndryshe prej ti, kur do të emëroja komplotistët që i kanë sjellë një gjithë tjetër. Po, kush janë? Krye komplotistët që popunoj kundër Partisë Demokratike, ndodhen brënda kësaj partije. Në të dyja krahat. Në të dyja krahat.
të dyja palët me naivitete dhe ndoshta dhe ligësi brënda, tentojnë që të gjejnë apo të kapen pas vegjeve juridike, kërkojnë që një bazë të tillë të zgjidhin me mjete të tilla, në fakt ato zgjidhen vetëm me mjete politike. Mirë apo keq, zgjidhjet janë politike, pavarësisht se çfarë mund të mendoj gjithkush, pavarësisht se do ta përsërisja pa u lodhur një shprehje që e kam thënë vazhdimisht në studion tuaj. Pavarësisht edhe të vërtetës së njohur tashmë botërisht që demokratët e kanë bërë zgjedhjen e tyre, kjo është e pamjaftueshme, sepse nuk ka shkuar atje ku synon vullneti i këtij grupimi i qytetarëve, i gati gjysmës së qytetarëve shqiptar, të cilët kanë një qasje të ndryshme ndaj të gjithës, ndryshe nga majoranca. Është gati gjysma e shqiptarëve të cilët ndihen të papërfaqësuar nga mungesa e kësaj zgjidhje politike. Lorenz, diçka për këtë koalicion që është një lloj, domethënë, ke një informacion? Jo, duke tentuar të kuturisem në zanatin e doktor Sheut, do thosha këtë që është një problem në Partinë Demokratike që ka nevojë për, le të mos themi për bisturi. Ja. Më së paku më së paku ka nevojë për antibiotik, ndërkohë që afrohen vitamina. Pjesa tjetër e doktorit që përmend ti është tjetër gjë pasaj. Doktori që vinte nga bisturia nuk e ka përdorur kur këtë instrument të mrekullueshëm në politik, por në politik është sjell si pylltar. Ka përdorur vetëm sopatën. Dhe ky është mëkati. Shiko. Karma flet gjuhë të ndryshme. Gjuhë të ndryshme dhe karmën e shikoni të shfaqur në mënyrat nga më të ndryshmet. Do të çfarë ka bër, po i bëjnë. Vetëm ka dhe ky është, detaj dhe ky është problem. Të tjerët pastaj mund të jenë bashkë komplotist, mund të jenë pjesëtar në komplot edhe pa e ditur një gjë të tillë, formalisht apo thelbësisht. E vetmja gjë që dihet është që Edi Rama hyn edhe në këtë garë për shkak të një fature ende që nuk e ka mbyllur Partia Demokratike me aktin kriminal të djegjes së mandatit në 4 vjet më parë, në 2019, hyn me një avantazh të pamerituar në këtë zgjedhje. Ndaj dhe rezultati i 14 majit, triumfi i pritshëm i socialistëve nuk është real, nuk rrëfen edhe një herë së paku raportet në shoqëri. Raportet reale të cilët ekzistojnë në shoqëri. Zoti Sheu? Shiko, mund të na zbulonin diçka se mësova sot një detaj që lidhet me handikapi i madh dhe pasojat tragjike të dorëzimit të mandateve, dhe pasoj saj mos marrë pjesë në zgjedhjet lokale. Pra, dorëzimi i mandateve për mua ishte një akt absolutisht një goditje e rëndë për Partinë Demokratike, e vaja them kështu. Ndodhi nga paaftësia e drejtimit, ndodhi nga mosnjohja e realiteteve, apo ndodhi për arsye të tjera, ky është një problem tjetër që është vështirë të thuhet sot. Dhe jam dakord që neve vazhdojmë të kemi pasojat e aktit, sepse i lam fushë të lidhë Ramës në të gjitha nivelet. Bëri zhdeshi me kodin zgjedhore, me parlamentin, me pushin lokal, me të gjitha. Padyshim kemi rikuperuar shumë në këtë kohë. Në parlament, Partia Demokratike është duke bërë një luftë vërtet opozitare. E duke u kundërvën ti regjimin në gjithë pikat e saj. Edhe i cili nuk guxon të kalojë dhe ligje që megjithëse ka numër të kalojë, prapë guxon të kalojë sepse ka një opozitë të vërtetë tash. Në teren, Partia Demokratike është reorganizuar, është forcuar, mobilizon me 10 mijë njerëz në protesta, në lëvizje të ndaje popullore. Padyshim ngel elementi i tretë tashmë. Ngel rivendosja e Partisë Demokratike në pushtetin lokal. Gjë shumë e rëndësishme. Dhe prandaj këto zgjedhje kanë një rëndësi të madhe. Na rivendosin Partinë Demokratike në pushtetin lokal, duke mbyllur harkun dhe duke bërë gati për betejë e madhe politike pasaj të përmbysjeve politike që ka nevojë Shqipëria. Dhe këtu duhet ta kuptojmë qartë. Pra, kjo është. Lorenci tha që mesazhi njerëzit e kanë dhënë, ne jam dakord fare. Populli ka dhënë mesazhin, e ka dhënë demokratët, e ka dhënë simpatizantët, është çdo gjë e dokumentuar, kodifikuar, dorëzuar në përgjykata kudo. Por një drejtësi që komandohet nga Rama nuk dëgjon. Dhe s'ke si e bën të dëgjosh, dhe si do ta bësh të dëgjosh. A herë ka dy gjëra. Që? Janë lëvizjet popullore, të cilat të përgatisin për një lëvizje akoma më të madhe,
Dhe së dyti, je detyruar që në momentet saktuara të shfrytëzosh dhe të përdorosh artificat ligjore për të kaluar disa pengesa formale. Po. Dhe këtu është çështja edhe për pjesëmarrjen në zgjedhjet e që kemi 14 maj, sepse ka një penge kërkohen të vijnë barazh dhe pengesa. Dhe ju keni zgjedhur koalicion. Dhe ne kemi zgjedhur një rrugë përputhshme me ligjin, se je detyruar të zgjedhësh përputhshme me ligjin, ose pasi të përdorosh dhunë, gjë që nuk duan të përdorim dhunë, për të qenë pjesë e madhe e zgjedhjeve administrative, ku ne mendojmë të dalim sa shumë të mirë. Pra kjo është, pra i detyruar ti nga gjithë këto elementë që krijon regjimi, së bashku me patricat e tij, së bashku me krijon vetë, po i krijon bashkë me patricat e tij. Pra ti do të gjesh artificat ligjore për të dalë, janë gjetur. Këto element ligjor, rruga ligjore për të dalë dhe për të marrë pjesë në zgjedhjet administrative në kundërshtim me të gjitha përpjekjet që po bëhen për të lënë Partinë Demokratike jashtë zgjedhjeve administrative nga regjimi dhe nga patricat e regjimit. Po raport me qasjen që Celibashi i bën pjesës tjetër PD-s. I bini dakord të zotë? Është lojë e gjitha. Ju mendoni që nuk është nuk ka asgjë ligjore. Absolutisht gjitha është teatër, e të shikosh kolegjet. Ati jeni të bindur për të mos ketë dyshim fare. Jo, e di pse zotë Sheu. Është një shfaqje shëshën. Ja po e them të gjë. Përmendi kolegu Karmën dhe mësova sot në detaj Lorenz që në vitin 2020 ka qenë pikërisht Partia Demokratike që drejtohej nga Lulzim Bashë që ka insistuar me forcë që angazhimi i partive në zgjedhjet të firmohej detyrimisht vetëm nga kryetari i partisë. Pra atë gjë që Bashë kërkoi në 2020 tani duhet ta. Kjo është një histori tjetër tragjiko-komike. Jo, ligji e thotë, është tjetër gjë. Jo, në rregull. Po kjo është një histori tjetër tragjiko-komike. Sigurisht, po ligji e ka kështu e ka. E atyre që kërkojnë të luajnë rolin Patricës Ramës. Ka kryetar, s'ka kryetar, gjagjës. Ka dhënë ndërheqjen, s'ka dhënë ndërheqjen. Ka dhënë ndërheqjen dhe ka firmosur një autorizim që emëron një pasha. Jo po autorizimi së shqiplot se ka dhe më pas, më ditë e 14 maj, kërë ka dhe në. Kërkon të fusil gjera kot. Pasandaj, pashaj, thot që u do firmos unë në emër të kryetarit. Kur në regjistet zyrtar është kryetari, pra, e kuptoni që këtu është një situatë kaq tragjiko-komike. Për te kësaj, zotë Sheu, ju do jeni në zgjedhje edhe për balë Ramës, edhe për balë kësaj PD-je? Se aja do jetë me logo PD. Qofse ju thoni që është thjesht një lojë kjo që po. Qofse absolutisht mund të jetë kush të dojë përpara. Ne dojmë se koalicion se PD-ja gjithmonë në koalicion ka zgjedhje administrative, mos gënjejmë. Shikoj, që nga viti 2000. Po. Ne kemi hyrë në zgjedhje administrative si koalicion, s'kemi herë asnjë si parti e vetme. Po. Dhe koalicioni ka rregullat e tij, ka siglin e tij, ka simbolin e tij, ka moton e tij. Pra ky është koalicioni. Dhe ne do hyjmë përsëri me koalicion, ç'kemi hyrë që nuk ka asgjë të re që po ndodh. Ne do hymë me koalicion përsëri, siç kemi hyrë. Dhe do të hymë ndaj Ramës dhe patricave të Ramës. Sepse realisht të dimë të gjë që Rama po grumbullon patricat e tij edhe për të fushat elektorale, të cilat janë padyshim të gjithë ata që kërkojnë të vijnë në koalicionin opozitar, të thëhur nga Partia Demokratike, i shërbejnë vetëm Ramës. Keni të bindur për të gjë. Lorenz, një koment edhe për këtë Karmën që po godet dhe Bashën tani, se Basha paska e mësova, sot e mësova që ka qenë njeriu që ka insistuar që detyrimisht duhet të ishte në reformën që është bërë në 2020. Që duhet të ishte, duhet të ishte kryetari që ta firmoste. Po ti rikthehemi kujtesës dhe të shikojmë se çfarë ka bërë njëri dhe tjetri. Po. Do të thënë këtu do të bjerë pjesa tragjike, sepse tragjike do jenë pasojat e veprimeve. Ngel vetëm komike, ëh? Dhe ngel vetëm Është tani. Jo, jo. Bia jo. Ne mbetet vetëm komike. Komike është një pjesë e PD-s apo të dyja? Ajo e cila un vazhdoj të gjykoj në mënyrë shumë modeste ka të bëjë me diçka tjetër. Zgjidhja e kësaj krize nuk mund të bëhet me mjete juridike. Edhe pse mbas 10 vjetorit kur u kuptua që vullneti i demokratëve në majorancë ishte ndryshe nga linja zyrtare një pjesë të Partisë Demokratike, ajo që ka pasoj më pas arroganca e fitusit, e bëri edhe më të thellë ndarjen. Që do të thotë, në trekëndshin, në një trekëndësht të mundshëm, në njërin kulm fjala vjen do të qëndron të doktori, një lloj si dje dhe Lulzim Basha, shikoni si puqen në ekstremet. Ai do të ndjej më afër ndaj Ramës si kundështar, se sa ndaj Ali Bejajt si ish minister të ti. Dhe ky është problemi uluritës, i cili u fshije demokratëve. I fshije gjithë shoqërisë në përgjithësi dhe i plaset në derë njerë Celibashit,
Pastaj ish zëvëndës kryeministrit, zotit Rusmajli në derë, për të zgjidhur atë lëmsh që e kanë gatruar vetë. Pa u zgjidhur kjo gjë, e cila bëhet edhe një herë në mënyrë dhe me mjete politike, kjo punë do të vazhdoj kështu. Nga ana tjetër, unë do të bëja një parashikim i cili nuk ka asnjë gjas të shkoj ndryshe, që fituesi i padiskutueshëm në këto zgjedhje, pavarësisht se në këtë studio janë vënë baste të ndryshme, unë do thosha që do të jetë Partia Demokratike. Cila Partia Demokratike? Se cila prej tyre do t'jetë fitimtare, dhe dini pse. Se njës nga zero, për thua? Pikrish pre. Si kur qofte dhe fjalla vjen, bashkin e Roskovecit të marit, do t'ishte shumë fish, më shumë se sa zeroja që kanë sot, do t'ishte shumë fish, më shumë se sa numri zeroj këshitarve që kanë në rang republike, që do të thot, janë të përfajsuar, që do të thot akoma dhe njërë më tepër, një argument më shumë për atë që ju thash, heqja dorë përfundimisht nga bojkoti, ajo që ka është bërë tashmë edhe me statut ke Partia Demokratike, pranimi rregullave të lojës, pra kjo lloj lëvizje politike, shikoni çfarë rezultati sjell. Nga marrëzia e 2019-s, në kushtet e lojës e cila nuk është balet në Shqipëri, nuk është asë një tango që e kërcejnë dy veta, nuk ka asë ritëm, nuk ka asë vegla nazike, violina, piano, po ka vetëm daullë. Daullë, ku herë bie njëra që quhet Patericë, herë quhet tjetra. Ajo që ka mua më trishton në këtë rast është që Rama në vetë vete nuk ka nevoj për Paterica, sa ko që pala tjetër ka thyrë këmbët e njëra tjetërës. Profesor Sheu, me që jemi drejtë fundit? Dalja nga kriza nuk mund bëhet me element juridik, unë jam dakord. Pse, sepse sistemi juridik është i tërë i kapur. Dhe të reguan të gjithave primet e fundit, dhe ato që do vinë, tjene të bindur, do ditë. Pra, sistemi juridik është i kapur, është i kontroluar, është i komanduar nga Rama, dhe kjo nuk ka asë një pikë dyshimi për gjithë shqiptarën tërsi. Pra, në ndakor që kriza nuk kalohet me element juridik. Kriza kalohet me element politik. Unë në ndakor për të gjithë. Kriza kalohet me lëvizje populore dhe pasaj ndryshohet me votën e lirë. Por, për të shkuar të vota lirë, je dytë të dyruar të përdorë dita artifica legale. Sepse qëllimi i gjithit komploti ishte pikrish që të linte opozitën jashtë zgjedhjeve. Apo më mirë të merrte pjesë Rama dhe një opozitë komanduar. Opozita e Patericave të ishte pjesë. Dhe të linte opozitën e vërtet, Partia Demokratike, pra të drejtuar nga Berisha, lashtë jashtë zgjedhjeve. Dhe kjo penges nuk mund kalohet pa përdorë disa artifica, disa rrugë legale. Sepse në fundit, je detyruar të kalosh të rrugët legale. Dhe ne këtë po bëjmë, kemi përdorë rrugët politike, që do vazhdojmë të përdorim. Pra protestat para parlamentit nuk dalën? Lëvizjen popullore, nuk është puna para parlamentit për para një zyre. Puna është lëvizja popullore ndërsi. Periferi, një qëndër, mobilizimi i masave të njerëzve, dhe padyshim edhe një rrjedhje legale për të arritur atë qëllimin që ke për të marrë pjesë në zgjedhje. Sot Berisha është takuar me Metën, ka diçka më konkrete? Pasandaj është vota e lirë që do vendosë. Pra, ajo që vendosë në shqinën politike Shqipërisë nuk është rruga. Rruga pregatit terenin apo godet regjimin për të pranuar votën e lirë. Edhe për mos deformuar votën e lirë, apo për mos deformuar në ekstrem votën e lirë, varet si pas. Por pasaj, ajo që në një demokraci dhe ne besim dhe vota lirë që dhe i bënë 14 marsh. Oke, falemderit profesor Sheu. Lorenz, për të mbyllur? Me një fjalli. Pra politika, ose optika politike, besoj se jep një pamje tjetër të asaj që farë pëndodhë. Ta? Rama, nëse do të donëtë, ose nëse do të mundit të zithë, kundështarin e ti, pa dyshim nuk do të eziton dhe pras një qasë të zithë e sa liberishën për balë. Me gjithë vullë, stem, spil e gjithë shka tjetër. Po pse, se e mund këllaj, apo se Berisha është... Një lojë si në gjithdo betej, kur njëra palë zjedhë kundështari më të dobet për të mundë. Rama ka zjedhë kundështan e ti, Patericë. Kjo është e para dhe e dyta që ka të bëjmë me kronikën. Në që fëse e para ishte politike, e dyta ka të bëjmë me kronikë. Komplimenti më i madhë që mund të bëhet Rama sot,
mburje më e madhe që mund t'i jepet ati, apo merita më e madhe që mund t'i afrohet, dhe që çuditërisht i afrohet nga kundërshtarët e ti, është i thuhet që i kontrollon sistemin e drejtësisë. Do të donte shumë ta ishte e vërtet Rama këtë gjë, por më mirë se kush do tjetër në Tiranë, vetë kryeministri di, nuk e kontrollon sistemin e drejtësisë. Ramës i ngren një mit, prandaj, një lloj si për ta zhndruar kundërshtarin në një baloz për të thënë na mundi ai i madhi. Jo, ky tjetri i cili ishte normal. Është vota e lirë që e shëmb edhe këtë mit, ta dish. Do presim 14 maj. Faleminderit profesor Sheu, ju presim në studio edhe përpara 14 maj, sepse zhvillimet duket si të vijnë të vrullshme. Faleminderit Lorenz. Ndërkohë ju kujtoj edhe një herë, do jemi të hëndet mërkur duke nisur nga ora 14 deri në orën 15. Bashkë, mirupafshim.